Αυτό ήσυν λίγο με τέμεν εζακόνσμε το προδίτσμε. Τανί κάτισα σβηλή με τέρα, τρανσίσμε, να προσέσει με γονιγάλ. Πιεστρίστ, ουν γιουνιόχα γιου, να në një prononcim për mediat. Por, thelbësisht duhet theksoj tani se ky dokument publik informon se ka zbulime të reja, diskavri. Dhe me 26 korrik të 2023-it palët thot dokumenti, palët thot dokumenti, do më thënë, takuzurit dhe mbrojtja, do mund të njëhen të shqyrtojnë zbulimet e reja. Sikundër, ka dhe një shpreje fatale për Edi Ramën, sepse thot qeveria po vazhdon të sjelli zbulime. Kur thobi qeveria, është fjale prokurorit dhe këtëra, sepse prokurorit është pjesë e Ministrisë Drejtësisë në sistemin amerikanë. Është degë Ministrisë Drejtësisë prokuroria. Qeveria po vazhdon të sjelli, the government is continuing to provide discovery, të sjelli zbulime. Ato tregojnë se mund tjeti interesuar për një rezolut globale, për një vendim për fshirje të gjithë çështjeve në një globale në rastin e takuzurit në gjykatën federale të New Yorkut. Pra, këto zbulime tregojnë se qeveria duket e interesuar për ta përfshi këtë çështjen e McGonigalit në Washington të Teddy Rams me çështjen ruse dhe të agjenturës ruse në New York. Pse undala në këtë moment? Undala në këtë moment se ju keni konstatuar disa veprime të pa kontroluara, të pa përgjegjshme, të Edi Rams në mënyrë që të krijoj me çdo kusht para datës 26 korrik rrethana lehtësuese. Por e vërteta është që koha po punon për rrethana rënduese, qartësisht rënduese, sepse vet fakti që kërkohet shkrirja e dosjeve në një mbi bazën e zbulimeve të reja, që këtu ne i themi fakte, këta i thonë discovery, zbulime, tamam, tregon që Edi Rama ka dal shumë apo po del gjithnjë më i implikuar. Këtë problem desha të sjell para publikut, se para 3 ditë, para disa ditë kur unë bëra prononcimin, mos gabohem ditën e martë, nuk arrita ta zbërthej këtë dokument si ç'duhet, veçanërisht pjesën e zbulimeve të reja.